Ajo është me përfolura e momentit dhe me sigurinë nëse kemi bërë një scroll në TikTok e keni parë patjetër. E kemi fjalën për transgjinoren e Donna James, e cila ka vjedhur zemrat e të gjithëve me humorin e saj, historitë e dhimbshme të jetës dhe transformimin e saj nga mashkull në femër. Ajo po ndjek hapat e fenomenit të Big Brother Albania 2 Luizillit, i cili theu rekorde klikimesh sidomos në TikTok. Edhe Donna i ka kaluar tashmë 100 milion hashtag me emrin e saj, e Donna James në TikTok.